Asnjëherë mos i ngacmoni pucrat në zonën e trekënchi të rrezikshëm. Megjithse nuk është mënyra ideale për të shmangur pucrat, shtrydhja e tyre bëhet nga të gjithë me mendimin se do të shpëtojmë prej tyre, por është një proces durimi dhe nëse dorzohemi shpejt, do të mbeteni me lëkurën tuaj edhe më të irrituar dhe më të kuqe se sa më parë dhe askush nuk e dëshiron këtë gjë por pa mar parasysh kohën, ekziston një zonë që gjithmonë duhet të shmangni kur bëhet fjala për shtypjen e puthrave. Çfarëdo që të bëni, kur mos i ngacmoni puthrat në të ashtu quajturin trekëndshin e rrezikshëm, që, që, që fillon nga cepat e gojës tuaj deri në pjesën e hundës. Pikërisht kjo pjesë e fytyrës ka të bëjë me rrezikun ndaj infektimit, i cili është dukshëm më i lartë në këtë zonë për shkak të përqendrimit të venave. Gjithsesi, një infeksion nga një puthër në këtë zonë është lehtësisht i trajtueshëm me antibiotik kështu që nëse dyshoni se keni një të tillë mos u shqetësoni shenjat e infeksionit përfshijn skuqje ënjtje gjakderdhje dhe zhvillim të vazhdueshëm të pućrave